Nuk i ke pagu këstët me kohë, tash shpia e babës ka dalë në listën e shitjeve, Blerim. Mami është shtatzon, e ka një beb të vogël, i cili po rritet çdo ditë. Ti je ilaçi jem pa receta. Qa kjo, bec? Për pare, sa janë këtu të dashti? 150. Problem nuk du me pas, se paret unë t'i jap. Për 4 muaj t'i kthej. Kom thonë merr ortak, po jo Selimin. E, me di që ty sa të zemra, ama, do të me kuptu që paret po na vynë këtu. Hektor, kum bo pare, Hektor. Kum bo pare. A ke menu për ofertën që ta kom dhanë? Blerimi nuk don. Këtu janë 300.000 euro. Hajtë se shpesh, kismet, do të ma shekit fjuti, mu shpejt. Refuzimet tua kanë fillu me u bo monotone. 300.000 euro që i ka mirë. Bile ato në emën tonin. As një në emën të Arbonës. Ti ishta me këshy për gjendjet llogarisë bankës. Okej, ma bllokon këtë numër më njëherë se është e vjedhne. Bohet mirë, bohet mirë, bohet mirë. Nëse unë qona. Kush mund më ka tash? Drejt. Ha, s'më 5 minuta me pushu. Hajde Selim, hajde. Prof, mirë. Selim, Mirë dita, kunat. je mirë? Mirë se ju gjej. Valla hile, a nuk u ngiva ala me prishë atë lëk shpi, në për shpia. 100 herë kom thonë, nëse më hajde mo. Aman nuk i bo se maca zez, bre. Ka do që për shkelish, ka i njomë pi len. Tak, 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 tak. E, moj halla jeme. E, më i halla jote. Gjithë bre ke pas shijen e keqe, gjithë. Kur ti s'ke ditë çka është mirë. Jo, S'ke, jo, jo, po veç s'ke, ti, veç ti ke ditë. po s'ke ditë me dallu nipin e mirë prej nipit të keq, moj hall. Hej, sherri yt, ti na ke përzon prej shtëpisë tonë në Gjakovë. Ti hall prej asaj shtëpisë të mirë, atë shtëpinë që unë e du shumë. Ball. Halo, ondrat i shohun në qatë shtëpi. Ball, shi ondra sa të dush. Herën e kalume të kom thonë, mëse për qatë më që të muhabet. Të lutëm, më shele. Kallzom pse je ardhë. Jo marrë me të kallzu se shtëpia në Gjakovë është në hipotekë të bankës. E banka po don me e marrë shtëpinë. Për qëta e marrë me të kallzu. Selim. Blerimi më ka thonë shkon për Prishtinë për disa ditë. Nuk e besoj që më ka bo këtë zezaj. Mëse pas ka nisë edhe me rrajtë si ti, a? Nga më halle. Atë ka shku menja ty në herë me menu, pse Blerimit ka pru qëtu? Hm? Jo për dashni familjare, hallë. Po të ka largu pi Gjakove. Mos m'i pa senet ça po ndodhin, me konë sa ma larg të vërtetës, oj hallë, sa ma larg realitetit. Për qëta të ka largu. Unë e njoh nipin tem. E njoh shumë mirë. S'ma kish bo këtë zezaj. Selim. Unë kom përjetu shumë sene në jetë. Shumë peripeti kom pasë në jetën teme. Veç, qëta nuk e pres pi Lirimit. Nona je mirë? Nuk se që bëjmë i piku i mishë që të lutna. Selim, që delem për jashta? Boll mu ma keni lodhë kryt, po sa herë je tu e taku hallën, veç je ka e mërzit. Të lutna, delem. Që, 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 që. Edhe ti oj kunat je hi në kurthën e këtyne, a? Ani, ani, menon çka dush ti veç. Deri dje, edhe deri që tash, veç unë jem konë që të kom mbrojt, që të kom dhonë krah. Krejt e kanë pas inati. Selim, më del veç jashtë. Po dal, po dal. Krejt e kanë pas inati. Krejt jon konë kundër teje. Unë të kom mbrojt. Ti meno çka dush. Selim, ditën e mirë. Hallë. Ditën e mirë. Hallë, mos i merr parasysh fjalët e tina, se Blerimi ty nuk të rren asnjëherë. Qika Qetësoju, bjer, pusho, qetësoju, se çdo sen ka me ardhë n'venin e vet. Kur t'i besosh dikujnë që e rrit me dur tuja. All, pje që të Edhe ta thy zemrën, është njësoj sikurse me t'ra plumbi n'kry. Hallë, bëhet mirë, pje edhe bjer pusho. Po shpresoj që... Blerimi ka pas arsye shumë të madhe që e ka bo këtë punë se përndryshe për mua ju dek që pse e ka bo këtë punë. O, Fidan, që më ke thirrë, vëlla, jam me dola. Jo, vëllai, nuk t'thirra me dalë, po kam një farë muhabeti pak serioz me ty. Serioz? Po. Qa ka ndodhë, vëlla? Mundesh me thonë që lajm i mirë, s'pe di tash atë që i bjen me konë, po babi o ja ka nisë me dalë puna pe tash. Mashallah, shumë fort. Edhe po lyp m'u taku me ty. Pse? Me t'i kthy paret. Falë që po të ves Fidan se nashta pa lidhje, po. Ku i gjet baba tash paret? Shok, po thot. Nuk e di, po... Gjithë kur u konë keq shtë të ka thonë do shok, po m'i gjenë do shok e tash. Pse, ka naj problem diçka? Jo be Fidan, veç për mu nuk është telashe edhe mos me m'i kthy një herë, se unë s'e kam për ngut, po masi veç so ka dalë në punë, mos p'i duhen për punë, me vazhdu naj sen. Jo, jo, mos ta nin ty për ato, se Po më doket kesh boll edhe me i kry qëto paret, qëto punë tjera, edhe për me ta kthy ty qatë borxh. S'e di çka tha një farë kartele, me nxjerr paret ka pak. Se histori e gatë këtë diçka, s'e kuptova fort, po... Histori e gatë si zakonisht, me mujtë me bo të shkurta e ma të thjeshta pak ma mirë. Fidan, Po të them edhe njerë për mu mos tani, se unë s'i kam për ngut ato pare. Po para se me shku, po du me ta lon një porosi si shok. Fidan, mos e lejo kurrë në familjen tënë, parja me hi me prish ekuilibra, qysh janë harmonia dhe respekti. Se më nuk mundesh m'i kthy me paret e krejt botës. Menoje qët sen. Po, s'e di a muj me bo në këto mo diçka, këto janë prish krejt me themel. S'fal pa lidhje, o vlo, që janë prish me themel, nuk u prish me themel, dosh me pos me konë optimist. Nejse, na po munohem tash. Qu ka dhe pina ka një kohë. A jenë zonë? Hajde, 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 shumë. Hajde. Hajde. Kush e kish menu që prej atij muhabetit në Tiranë erdh koha me realizu tash. Amo, atëherë nuk i kem pas mjetet. E more Elton. Tash mjetet i kom gjetë. Tash biznes të ri po çelim. Veç me një kusht. Unë pronarja nana e kësaj pune. Po patjetër, ti je bosja. Unë jam veç thjesht një menaxher. Do me thonë baba i kësaj pune. Veç ishalla, më del ashtu qysh kom planifiku. Tash kapitalin e kam në bankë, e s'kam ma kthim. Ky investim ka me dhonë rezultat shumë shpejt. Veç se duhet me pas kujdes në mujt e parë. Se krejt prej startit varet. Ishalla shkon mirë, e jo keq. Shemsi. Me nervoza për ta. Më ma kallzu të vërtetën. A ki lon shpin në Gjakovë në hipotekë? Se për valë kush po t'rren qështu, kush të ka rrejt, ta paska mush menën dikush pa lidhje. Selimi. E dita. E dita? Po. E më ki përzonë pi Gjakovës, me ardhë në Prishtinë, me nejtë me Mimozën. Me bo shoqni Mimozës, për mi kry punë atje, për mi lonë shpin hipotekë. Në qoftë se e ki bo qët zezë, pasha të madhin Zot, këtë sakrificin që e kom bo për ty. Kurrë hallall s'kam me ta bo. Maje në mend që po të thom. Me së gotë, prit. Nga mi herë këqyre m'sy, se krejt me hu bu se anët i ki. Selimin e njeh ma mirë se unë. E din shumë mirë që Selimi e bën këtë punë që s'po mundet me mujtë bizneset të këqyre me më shkatrun të na unë. Nuk ka kurgjë të vërtet. Shpia është e jona hallë. Ti di mirë fort, shumë mirë e din. Ti që jam shumë nervoze. Shumë mirë e din. Që gjithmonë të kum net mrapa punëve tuja, të kum besu, të kum nimbu, tona, tona, te mote e fundit problemi që është. Është në qoftë se më ke rrejt, në qoftë se je ka më rren, Kom me t'qyly. Besom që kom me t'qyly si nip që të kom. Kom me të liqit. Shpia është e jona, Selimi të ka rrejt, merr vesh. Unë e bëj për këtë shpi, ti më njeh ma mirë se kërkush. Unë e të njoh ty. Po. Po të të pa, sa ma shumë që për që, pisha babën tënd. Dallaverxhi, fjalëmadh, gjithmonë me dallavere. Ja me hallë. Nuk jam unë si ai. Unë e bëj për familje. E din që krejt që i kom bo, i kom bo për familje. Të premtoj, të garantoj që qajo shpi nuk e merr kërkush është e jona. Të ka rrejt. Ishalla të po zoti. Të të vjerë që e këtu jam të vërteta. Nuk jam ka du me duru mo. S'më duron zemra mo. Me rrena me sene. Qetëso, bëhet mirë. Ishalla je ti mirë. Shpia është e jona. Mimozë. A je gati me u përkushtu krejt? Se qysh prej fillimit kur ja kem nis, e kem dit që është përgjegjësi shumë e madhe. E di bre Elton, tash unë e kam n'dorë, s'muj m'u tërhek ma. Du m'u kujdes, m'ja pa frytin vetë. Frytin. Unë baba e ti nana. Do e rrisim bashkë shumë shpejt. Veç se duhet me pas kujdes në mujin e parë, se është faza ma e ndjeshme. E saktë Elton, as unë s'po du njëherë kërkuj me kallzu. Po du me majt pak mshef, du me kqyr qysh po m'hec, a po m'hec mirë. Me majt mshef? Unë e baba ti nona, ha? Unë me çfarë tipi? Ku, ku proftor e qa ku ke ti? Kur të vjen koha, krejt kanë me pa se qa kem rrit na dy bashkë. Ke mu kanë krenar edhe ti, edhe unë. Inshallah, inshallah se më del naj tronditje rrugës. Inshallah më shkon gjithçka mirë, se në fund mu falenderu për mundin që e kena bo. Inshallah, edhe unë qështu po shpresoj. Krenari kjo duket. Hajt, hajt. Krenari jam. O, po, po, leke. Po që tash ti qatë ka gjetën e ti. Këtë fort tipi, u, zët. U. Sa librin e bukur e paska me i hapë. Sa mirë që për një cojke. A këshe, a thash? Që i ka hallës. O më nuse, me duhesh më qu, mi bo gjellnat e shpis. E jo me, me hongër nëpër restorante, me hamburgera, me ato sene, ato petë, me, që më mbushen me mishe, me, me keqapa, me sene. Më qu me bo kavurme, më qu me bo tavë me kep, më qu me bo mish me kompira, mas në gjizë me speca për shahallën, të mëson halla aty, edhe mbron luksin, mas edhe qikën më i. Ej, këtë mas mu qikën. Mas mu që mi marrë. Shpithon asaj lurës që barkoli. Lisin, lisin. Bar, barkoli, po, mi a bo një sup. Mas në asi avonkando, qysh është aja? Po, e, e, mi a dhonë ka një lugë, mi a li bukën, mi asi, e jo, mi, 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 mi dhim qikës berki, e mi dhim kryte, ha hall. Ka kalu bre ajo koma? Nuk ka kalu. Tash unë tonë ditën në kuzhinë s'du me nejt. Nuk ka kalu ajo Ajo kon koha jote, ojno. Një me parë Hajt hall, tash po, ka ndryshu koha. Po lukthi është i njëjtë, lukthi rri qëtu, më pas ka që, që, pëshe, le të të hangë dreqi, ha se e shohim episodit, me sarma, me sene, me krejt, për shahallën, lype, lype, thuj, berk më dham, e më dham, lukthi më dham, e më dham, krytë më dham, qështu? Jo, oj hallë gjyshe, unë nuk jam e smurë. E ti më i hallë? S'kam bebe në barkun, po mami ka bebe në bark. Ku e lexova për shahallën? Ka bebe në bark mami. A? Mami ka bebe në bark. Ku, ku? Më për, përsërit ma dhe herë, ha? Mami ka beben te barku. Që që? Mimos? Mimos? Qa ki më qa e që vërti, po qa ki më i se man o më kope, o Qa ki ti se, qa ki më, qa ki më, qa ki, qa ki ti në bark? Nga ku t'je? Lia? Mos ma pak qikën. Hajde ta valojna ta dha opa Që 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 Kam pishon zyre Drogirashi shefit Kush në erë? E ori djeks. Qysh ish? Të lësum zëmë. Hej, shumë mirë. Qa ki bre? Ko me do vlerimi ma shumë, a mu, a ty? Këkëj. Po ku buhet jo pyetje pa lidhje, tha dhe. Po normal që mu, unë e krejt numrat e bankave ja di, ti as numrin e këpucave, as derës, as, çka i din ti, Çak më risi tem, shefit tem, hajt kallzon çka din ti. Më shka i di unë jam rrit me ta me mahall për shë e ka fol, pa di pse të man rrimi ty. Ty të man veç për cikrime, shumë shku mi nxjerr 50 censha një herë. Po rrihi që ti. Kë kë. Ma mirë me nxjerr naj naj pare se sa me nxjerr tim, sigur ti. Unë e për nxjerrë ti ma? Po, po, A ti. di kush jam unë? Ku është je ti? Unë, a di apo? kush jam? Kape, kape, kape fshije tavolinën që aty e me zbazo se që për sërcanti. A morë vesh? Shko loje naj kerr të që atje. Ma mirë shko e lajë naj kerr, se ti 50 cent unë e fshi. Dhe të është në mbutë si që të rrap, edhe Hey. si beg jam. Hajde ec. Shko se unë Gjakov, ka pi ato pirunat në qevap për të leje. Të lësu mi zonë. O, Hektor. Qysh je? Si je? A je mirë? A Mirë. lodhe? Qysh Mirë, ka qa lodhe? bone ti? Allah, i mirë. Te qa po bën? Mirë, mirë, faleminderit. Rahat e shnosh? Mirë, ecëm ka pak, ecëm me punë. A, në shumë mirë, që se dhe nerdha me punë diçka. Hektor, Gjeku është në Zvicër, të ka bu të fola shumë, pa qef me taku, po i dolën do punë edhe shkoj. Edhe ma lanë një farë porosie, ja kom një hall, Hektor. Ai pat me bu një pagesë 10.000 euro dikon, për do punë të veta. Nuk mujti mi qu pare, tha kur të vi t'i bi vetë. Edhe tash më ka ko pak të mijat s'po kam ja kry porosin, e s'po di qysh m'ja bu. Pse tash pare po don? Çka? Po jo pare, s'është punë pare këtu Hektor, është një ndihmë shoqërore mes dy njerëzve të rritun që e kuptojnë rëndësinë e bashkëpunimit. Se s'po besoj edhe ti që s'ki qef me nimu Gjekut. Me të kallëzu drejt, unë paret edhe i kisha. Se Fidani doshte me ma kthy borxhin e operacionit që ja kum qu për blerimin. Edhe pse unë s'e kum llogarit që m'i kthejnë kaq shpejt. Po blerimit i kanë dalë dikun do pare, shumë pare. Edhe mu merr pak rëndë se veç sa e ka kry operacionin, thash jo, s'pi du njerë, me jep tani. Blerimi? Qysh? Blerimi ti po i bjen që pas ka pos pare më shefta për me. O, nëse mos tash mos në përzina, unë pavarësisht që shtu po qarkullon fjala, din mos e zgatëm, po qyre, që s'don m'ja kry punën Gjekut, ose që dyshon ai sen, unë ta dhu numrin merre thirre fol me të vetë, Nese, nese. Po të kry punë që, po më pret pak një 5 minuta të shkoj deri në Po, mos harro 10, 10.000. Mos 10.000 harro, dhe më po, thonë, a? 10. Kry. Faleminderit Hektor, më falë që S'ka gja mos tani. E mëre Hektor, mëre Hektor. Shyqyr se thirra atë numër Hektor se të kish dalë telebingo. Alo. Alo. Urdhno hall. Fidan, a je ti? Hall? Po, qa ka? Shpirti i hallës. Më ki harru krejt me i hall? Shka u bo kështu? A jam gjalla, s'jam gjalla, s'më çove telefon hiq me i hall? Jo be hall, nuk të kom harru, po... Punt, veç me punë tu u morë. Ani, ani, ani mirë shpirti, a di çka të mora? Qa ka? Hajde për drekë te Mimoza, se kom bo gjellë që ty takona mas shumti. Të pres, mos gabo mos me m'ardhë, a u morëm vesh? U bo hall. Qe po nisna? Aj, shpirt, aj, zemra, aj, shpirti i hallës. Uh. Shef, qa buna i mirë? E. Shi, a e lodhë? Sot po, valla, qa bone dhe? Mirë, sa në që që të i ki 6.000 euro, borxh s'të mes, sot dhe një milion vjetë. Po, hajnë më bo nëse është problem, e për që ata t'i pruna 1.000 euro ma shumë, të lutna numëroj. Po s'jam mirë për asoj situate. 6000. E, Luli. Që kjo është ka më pëlqen te ti, a? Ke nisë me u bo edhe ma i ndershëm se që duhet. E be shef, s'është punë ndershmërie, po s'pak du me ma njollos emnin as me ty, as taman punë, as. Këtë një mishe, Lul. Merre, ta kthej. E be se s'pi ma. Unë nuk marr pare prej njerëzve të vegjël. Po, këtë muhabetin që kemi pas, po e harrojmë. Ane. Ha? Unë po e harroj. Edhe unë po e harroj, veç sa për ato i vegjël i madh, mos harro që edhe të vegjëlit bëhen të mdhaj, edhe besa besë edhe të rrëzumit po çohen. S'kisha me thonë, Lul, që ta s'kisha me besu. Kishe me besu se Blerimi u dalë në punë edhe ka bo shumë pare. Oh, e çka po do me thonë ti me qëta? Po du me thonë që mund me më thirrë me m'i kthy paret që ja kum çu për operacion e më do të me t'i pru ty. Aha. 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 Kjo dhe ma mirë bëhet, ha? Ti po kallëzohesh një djalë me ftyrë të paqë në bardhë. Qashtu jem konë gjithmonë, s'kam çka kallëzona, qështu jem. Mirë? Që s'ki naj punë tjetër, kisha ecë se kam shumë punë. Edhe unë kam shumë punë. Edhe unë Hajde të përshëndes. Hajde. Faleminderit, tung. Tung, tung. Edhe njerë me një ha? Hajde, shpirti i hallës. A mujte? Së është po, a je mirë, uh, më i hallës. Harrove, krejt. Po jo, be s'kum harru veç. Qysh bre hallë jo. Telefon me më çu bile me më vet, a jam gjalla. Shë më ka bëj pse hallën? A si, shë desha me të thonë, ngam. Se desha me të porosit edhe diçka tjetër. Tash e mas, mas e që e ka arnën vetën në Prishtinë. Teshat hallë bimi, me t'i la, me t'i boj ti, edhe i merr me veti mas nej. Ose gjeje për një nuk se s'bohet kiameti, hekna pak dertin, Ai, edhe ti mo. Po, po besoj që o kam pret një kazan gjellë që tash, që është din ti? Po të mërë mene, për shë një hapsa, këtë që kum bo hamburgera, së kur ju që i harin sa kaka. Po, po, ngëm, jem ka presë edhe mimozën me ardhë. Edhe te sa të vjen mimoza, isa të që të nësana me haj, edhe mirë që s'është aja këtu, se për të më të vetë për nënën tone. Që është ajo? Kallzo. Po, kum fol me nanën, mirë, këtë mirë, po me letra divorcit tash po mirret. E në kam plan me ja bo babit një ofertë për ndamje paqësore. Oh, që në gjo mirë nipin tanë. Krejt çelik e ka, ku të thotë jo, jo. S'kam thonë badihava, dy atlarë me një hu nuk lidhen. Hallë, veç, inshallah, me ku e morën vesh që të sen vetë edhe na bujnë një zgjidhje pak ma të mirë për krejtë. Tash zoti, ja, rabi, inshallah. Është e lodhshme. Inshallah, me hallë. Po edhe babi të kallzu drejt, apet u kthy që ato rrugët e vjetra, shumë s'po mundesh as me fol me to. Kit, ja ka nis apet kit mjegull mi bo, sen si më të marrë vesh. Edhe, po menoj nashta mas mirë të unë me u tërhek. Kuku jo? Moj, djali hallës. Vallaj po hallë. Këtë e midin në ty e ka me i hallë? E di, po nuk ato ngu. Unë e pi foli, ai s'po ngon. Nuk mundet këtë vendimet me marrë vetë. Unë e di që ma i madh se unë, po... Se di, tonë këto sekrete, tonë këto abden. Ku me ditë sa senet janë që na hala s'i dim. Tash Zoti e bëtë mirë. Nisë përshallë, ha? Nisë. Tash vjen edhe një mos. Po, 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 po. Që më shërë bojt, të shilë bojt. Mushën TikTokat e Facebookat e. Blerim. Shaki bre ka plakra shumë qështu? Hm. Heder, a lype me të marrë në punë? A të mora në punë? A të kallxova që nuk ka malla e hadumit kjo me bajt fjalë. Vjen këtu, a nive, s'niva, apo s'pash. A këtë që atë nish dush me folë me kallxua? A je tu pyt me nota, a shka? A di që i kallxove për kartel Fidanit dhe Bicit? Bici Mimozës, Mimoza erdh, ma nguli, ma mur kartelën, s'ka para, s'ka sa mo. Shka, ko, faj vllaune që këtu Bici s'e majnë fjalën, bla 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 blu pa lidhje, faj jam mu për malonë? Ai blun, apo? Po. E ti s'blun. Bluj ti, bluj ai. Kasap, bluma dy herë qëtu qëtë muhabet se e kom për suxhuk. Shka? Ai dhe s'ka kur fund një botës. E rregullan edhe këtë punë. Qysh m'i rregullu? Qysh m'ja jap Zenelit paret, kallzom ti. Qysh m'i la ratat e fajdes, kallzom ti. Mër Blerim, shka mu teke mu, s'kom faj, une, kur e pash djalin tonë që të vërsul, edhe të qysh s'të si në hesap. E që aty ndërhina muhabet, une, hajt, bona pak si hajgare, që të fundit fundit, jo i dini këtë sene. Kur me kesh, hajgara, po? A di që me që si hajgare tuja, mu ma kish ti flakën, shpin, biznisin, krejt mi kallë. Hajt Blerim, bë se merr me siklet, bë se ti je i zoti, bre. Hajt bë ti ki pas sene dhe ma të vështira i ke rregullu qëto. Kur të vje java, hej, ka 14-15 mijë një javë. Kur të vje java, qysh me ja pare të në ti. Kallzom. Si njeri i falëm, bre. Shko zgjedh ma banderin vetë tash. Ka të vajta, pa bukur pa një zgjidhje se... Bohet mirë, pa dashje për fyt mamës. Bohet mirë. A prap ti bic. Çka ka këtë herë të lutem që po hinë pa ren, pa... Çka është puna jote o njeri? Doktorish, po më duket si pyetje pa lidhje, banale, amo s'po di as qysh me të thonë. Çka ka, fol? Fol tash. A ka bre naj sen, naj hap, diqysh që m'ja qit femnës, amo pa e morë vesh ajo, që është shtatzonë edhe m'ja ndërpre shtatzaninë. Çka e ka fol o bec? Ka je në veti, more po për këto sene shkohet në burg, çka e ka fol? Po ti mas pari s'ki femën hiç, po të marr vesh çka u bo me ty. Ha? Kush more s'ka femën? Po ti më ke thonë që s'ki femën. Plus më ke thonë që ki qef me pas fëmije, m'u rahatue. Po normal. Çka problemi tash bic? Po me ty normal që kam qef me pas fëmije të Se unë ty du, po ato s'me du o vlo, kur s'ta do zemra, s'ta do, ça mi bu? Edhe zot fale, po s'me du. Haja po do në majtë, unë s... Bec, Bec, ti më ke thonë që nuk ki femën. Bonu i drejt thujem çka është në pytje. Je kam rrenë. Mimoza, bre doktorish. Bec. E niva, doktorish, se po du me plos, e niva me qëta dy vesh të mi edhe me qëta dy sy të mi e posh. Me një farë huti shkon që aty folshin. Jo lindja, jo vjen fryti, jo dush me pas kujdes mujnë e dytë, tretë, jo zemër, nuk e di. E s'po du, aja far, aja far, idioti, m'ja bo shefit tem këtë zezë, Chuck Norrisit tem, s'po du. Bec, mas pari ky s'është problemi yt. E dyta, a din që shkon në burg, kjo është krim. Unë më duhet me të lajmëru në polici për këtë. Polici. Por zoti, veç ata mos me përmend polici. Oj, doktoresh. Po kupton, bre, doktoresh. Unë veç po du blerimet, se ku ta merr vesh ai. Që ato stenda që i kam nu, kanë me shku poshtë edhe kam me shku ajo zemër që veç e ka nisë me qarkullue, ajo zemër e mirë e tina e bute, e fort besa e, po du me rujt shefin tem, që kjo është qëllimi jem. Bec harroj qëto sene, kjo është krim, e kam kupton. Je ka kqyrë shumë film aksion, po më doket more Bec. Leni këto sene të lutem. S'du me ni ma për këto. Hej, Ibrahim, shumë pasë së të mua ka mërë shumë jo paka. Plaj. A pesi për Gjakovë, qysh, qysh? Plaj. Ku mërë, në zyrë me flajta? Ja, pa, që kja ku ka Prishtina, e biznismenava? Ha, jetë që mi bëjke. Shumë më basë që hecim Gjakovë, se s'me me flajtë, s'me më ratu në këto nëpër, nëpër karrika. Më falë, na këtu kena zyrë, s'kena hotel, ajran. Na qështu hekim për me fitu. Shë e ka folë mërë? Po, Allah. Po qështu? Me shku tash vonë është Gjakovë, qërë. Nesë s'ka kush më qënë në mes, nesë sabah kem punë këtu. I shkoj më në vetit, bre. O Blerim, hmm. Mërë burë se më mësu, kështu e mësu ku shkoj në shpi, mi vesh pixhamat, më ra si njeri fapë në krevet but. E gëvarë ka bëna? Nuk më me fletë në zyre. Çfarë jete po bëj këtë vëlla kështu? Hajdar. Veç e zgath komt nëse e ki si në shpi, bile ma butë se në shpi. Jo, e badihava ki s'muj. Kauça italian janë ma të mirë. Vje keq. S'munësh? Ma bukur du të mi desh këpuca të era kombe, sa në hajgare ka bëna. Kesh, kesh. Se bash pa me kesh i ki punë. Hajdar, ti ku e le më e le me erë të kombe. E çka po thu, bo, a ti deshi këpucat e... Po qe për të ves, a i budallat vjera kombe, budall si jetë vjera kombe. E, i kësi shtosa Gjakovës. Ti bën që si shtosa. Dash me flejt, flej, mos dash me flejt, shkon banesë te me flejt. Po, më fill. Flej, shtrina. Për një makia. Për një made? Unë në banesë teme, s'po shkoj ti në banesë teme, po shkon me flejta. A do më dhe ti, kush u ka të nalë? E, ma e gërgji. Për një made më shkua? Po normal se gjumi s'ka marre. Du më shku, mi vesh pixhamat, më ra në gjumë, edhe u kry puna. Banesë të huj. A që është banesa e Jaranit, banesë të huj? Hajdar, është halla, ti flej me hallën. Ej, Merr në telefon kallxoj sa ka vjen me ndreq makinën, po thuaj ka vjen me flajtë në gjumë. A u bo? Edhe heca. Bjerma një qebe që aty kom dallap. Qu merre vetë, nuk jam në orar të punës. Që u buna? Zhullajka keqe. Ha, ha. Po njeri gjallë jam. E di që je gjallë. Pi që je gjallë nes mas nes. Nuk kom i gjetë qëto sene, as jastyka, as perda, as piktua. Krejt kemi hongër, krejt kemi mi hongër. Ndro, më ha dhe mu. Edhe ç'ta thoj, a more mesh. Herën e kalume t'i kom pre. Mu qu mi pre nesër, ose kemi hongër. Se pasha zotin, po flakrona ka njëherë ku po t'i shoh, dro që që është natën, gabzherin ma nxjerr. Pasha zotin nuk të mës, jo mos të të veç këtë blerimit, se kom ditë që keme marrë te shpia. S'ma bën që këtë blerimit, kom thonë që nërë, një, dy, këtë blerimit, këtë blerimit. Sho bo? Me dera o ka bën. Cila derë mëri? Gjysa natës që ka? A je mirë në vete? Kush mund me konë? Po prej këta këqyre, kush mund me konë? Kujdes, oj nuse. Qërë në sy, qërë në sy, qërë. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmbrëma. A po del musafir? Hajdar ty të thonë drejt që që na flakrove, djalë. Shaj ka lip, djalë kështu të shaj ka lip gjithë natës. Qetëso, më që shaj ka lip, qetëso. Jo, ka për blerimin, apo bënaj? Ani? Tha, hajde pe flajmë në zyre. Thash, po shkojmë në Gjakovë, tha jo, tha se kemi punë nesër natë, kena me shku për rrugë. E i thash unë në zyre nuk flaj, si më mësu. Tha atëherë, tha shko në shtëpi, tha ki hallën edhe... S'po të vjen marre, nuk pa të vjen kështu të në marrë dy gra vetëm këtu, ti mu që marrë në gjithë natës, me pasat ma herët. Ku ka më marrë për gjumë, haj gra, shka ki që ta flalise kë. Ha? Ma si pas ka thonë blerimi, le të flenë sonte, veç. Hm, Ishalla nesër as me ngjasë më thume që keni më këtu për gjithmonë. Nuk i dihet aty. Për këto nuk i dihet, e për mu dihet. More vesh? Që kjo është nusja? Po që kjo është nusja? Mashallah. S'paska pas faj Blerimi që ka vlu 5 tenda. E, nuse, apo i tani para bijama, për se s'muj me flajt. Rahat e. Emrin Hajdara. Po. Hajdara, ta bina i fustan kështu bile flan pak mashtina, i fustan të natës. Kismet ja me qefe për vi me gruje, me lirijet. Sa mirë ja Se ka po halën mati. Sa familja tram të zot. Allah të marrëft, Allah të marrëft. Shaki? Qysh me fol ashtu të ne? A që është nusja? A që ka nusja? Ali ba, shajta, livdova, vlla. Çfarë legojnë? Çfarë jetë? Çfarë legojnë? Po më bën nervoz. Po hallë, Pak po më bën nervoz në Gjakovë, që edhe këtu tash erdhëm për Prishtinë më bën nervoz. Ju hin punë bëj? Që ja lokvet. Si po bën? Sol. Merri këto pijame veshi se mongët pata edhe ty, edhe me shto mblohesh, edhe me shto mblohesh. Shkita pi dujt, së çfarë fal. Çfarë nuse pa marrë fed vlla. Shale ti. Shale. Po fole ti. Lesë është i është pishmoni qerë, dhe sholla bi këto pijamet ati skaragatit. Po, ha? Edhe me të gjitha dhe skaragat për mi thu djalit, a? Edhe se bo qëra. Ta ka të shqipin, ha, ha. A pi këthejmë kryt vesh pak ti vesh ishte pijame, për se për vje keq për ti. Që të më Që të më vesha? Do të më vesh ti vesh. Shpejt, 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 shpejt. Shaki, me tranejk, me tranejk. Shpejt, hinë baj, shpejt. Allah, i marrëft. Bolla më flakrove në gjithë natës, se më erdhe tash edhe për më... Shka... O, nën, ku, ku shka kom i bo Blerimit, vish, vish sa të nina me ta. Edhe pak ditë ke Gjakova ka më në ardhë. O, Lejna. Bab. Me babën tute. Pse be? Çka bu ka shbun, shë erdhe në zyre? Ku marrë me marrë diçka, më ka du me shku te një shok me flajt sonde. Ti nuk shkon në shpi, a? Jo, kom takim nesër në herët e veç po pres kur të vijë Hajdari në mëngjes me marrë me shku. Ja futa gjumë këto parës, po si klet. Rruva mjekrën në një. Ani, mirë për do Mirë, mirë për do Që të në me bo tash? Me flejt. Me punë me babë. Së kam do që jena ngarku farë diçka. Ku gjo babë tash, jemi kthy në lojë apet. Qata shokë, qato pare që i kom gjetë, e nisim tash. Qysh u gjetën qëto pare, shpjego ma pak, që të më dritë pak, se si më di që ka bëhet. A të kom vetën ty qysh i gjete paret a? Shokë kom e dhonë si ti. Po veç prej që ja ke nisë më kthy, o ka ndodhë sene shumë çuditshme. Janë tu ardhë njerëz shumë dyshimt. Kush? Ke një farë tipi o babë në zyre të lypke ty, as nuk të lypke s'di, ai thojke kom ardhë me ta pa fytyrën e ta njoh babën në fakultet. Nuk e kuptova. Mos ke një i plot. Po. Shok. Shok. S'pe di, vallaj. Qaj ka me me gjetë paret? Okej. Fidan, si u shku nëna jote ki ndryshu shumë. Unë e kuptoj që e ki nënë, po dhe mu më ki babë. Duhesh me më besu dhe mu. Ti duhesh me më kuptu mu që nuk jem kon i gatshëm me ndodhë qëto sene, babë. As unë s'jom konë i gatshëm. As unë. Po pa plan, o vlla, qysh, Kitë ndryshe kom menu që ka me shku jeta prej që jom kthy në Prishtinë dhe... Fidan, jeta nuk ka plane. Planet i bon tjetër kush, ai nalt. Zoti nuk lun me zara, i ka shkru sendet krejt. Qato shka kanë me ndodhë, ndodhin. Çu babë shko flej, dash flej qëtu flejna bashkë. Po, po shkoj. Shihemi nesër apet, po. Pusho edhe ti. Duhesh me m'besu. Hajdar ty të hëngë të 700 milion dreshën, shë e ka bën djalë moj ma shpejt, a? Oj, në mbre, nashta i ka thonë Blerimi, me flejt në banjo. A je qik... Dy orë në banjo ka A je qik mirë në veti? Hajdar! Qëre, qëre! Koka, kapës. Çka është? Kapës, koka. Qështu po të topën ty me hongër, me, me lukë gjellën, me hongër, se dam berki. Barki! Jo, Berki, Berki. Barki. Për Gjakovar je martune, mëso me fol Gjakovarshe. Hajde, di shpejta! Ku, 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 ku. Qa ki e lu e halë patriota, po në Shqiponi na? Qa u bo djalë kështu të E, që ki parfuma për bashja për femnë, vlla, i qita pak. Hajde, të, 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 mrada, hajde, të, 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 E, jo, jo, e, Blejni më ka thonë një vetën si shpejtome. Një ma për sot. Po, po, ashe, e, kish ujë të nxehtë dhe të martën në Prishtinë. Po, Se në Gjakovë është dillën dhe zim bëjlejnë, thash hajti ta bëj tush, se i rakomve Na kish kërë. A më shpëtë më të fëtë më të më të më të më të Nuk ka bërë flet, nuk ka bërë flet. Unë mbrana, unë mbrana vesh e pyjamës. Unë mbrana shpëtë, vesh e pyjamës. Tradek, bëj tradek. Pse që të këtë, pse që të këtë, ashtë më kështu apo, pse është? O jo, qa s'kom një këtë shpi, veç edhe marrë dita me pa unë gjithë qka këtë shpi. Mshele, mshele! Se shohem pi nesër, dil bërë shpejt, bërë se marova, shpejt vesh e pyjamët edhe hajtë shpejt, sa se, sa se mi hi mrena më të rreqë, tashti. Kuku për mu. O, në në, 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 që marova. Që, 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 pa e boj ti, pa e boj ti. A ditën piskata pse më ki hindallap, pse më ki hindallap, me tira atu senet, pa pik marifetit, pa pik marifetit. Anë kjo është Gjakova, ku, ku për mu që shkon në Gjakovë horë në bën. Ku, ku, A, qaj dartë më ka kap, ti thuj mirë që pjashtra i venin Gjakovarëve. Se fja dita mjashtru venin Gjakovës, kërës ma këshmë. Po i ma, e pa pikojta po të burrin. Prej Gjakovës. E ta ka kojta? Shtro! Një Gjakovar në unë e kom dosht, jo krejt Gjakovën marrë këto mjashtru venin. Ngre e mirë që shofin. Që ashtu, ngre e mirë. Ngre qik mirë. Po, po, po. Hajdar, hajdar, djalë mo, shpejt. Qa më prit shpirtin, po, qa se erdha? U, që më farë bijame. A, pa, Çfarë? Edhe për që të kajda? Intelektual Versace, jo më të mira s'kum pas kur që me gjep, ata marrë mendja kom me po, shtu. Po, e manikan, manekene ka bosha, hajde, hec. E, a mashtrove nu se vendin e faleminderit, s'lum shumë durt. Hall, a për mblini rehat tash qetë që të flej unë në gjumë? Oh, ho, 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 që shku pas qef? Po, në që, që për tam, nesër, në shtatë sahati, këtu mos më të gjetë ku të qona. A, në edhe unë në gjashtë ku të qona, kof kismet, ka fjollë du hazër, hazër. Ajtë, pa. Hajt, Blerim, hajt. Çfarë budalla. Çfarë qalleke kjo bla bla bla. Vizilotë, vizilotë. Ive. Po, po, po. Drejt, më shajt, është ka poshtë. Shajt, për këto piktura, për këto Pa të plakru. A e normal këta. Këtu dalë. Pa. Si si plajure. Jo, maco. Shtek që marrë flakrim s'kom. Kush for shpije? Shpije lugatave. Kjo, banesë vjetër këtu, shokotitu kërë ka bo. So, që so, ha, i liri e shta thej, bre. Duke dhe i sofa për shtatat. Fillu, ha, fillu, ku ju për mjekua? Fillu, bre, e batë.